Kitchen ist da peripatisch. Schaffte Platz. Kann man dann erst vierter hier bekommen. Mit mir im vierter werden. Regizorul nu are în feză, că din tot șmangel pasiurii metchești cronologic de istoris, pară în elektrarizm, edhe cum vizotroi în tomet historike, si tek nu se întoria, edhe një e mërë njës njerëse, po kemi figurat e njëmura dhe njarje të caktuar. Kryin e filmit i është në nështruar ligjeve dhe të tesave të tilu i zhangri, duke filluar që nga përmbajtja e dirit e kelementët e formës. Për atë, problemi dorës e parë, dhe që i ka kushtuar me mëngjet, është se për blendimi dhe ore të filmave ku me vjetë kjo temë, ka rëndësi të posaqme vërtetësia jetësore dhe artistike e raportit mas individ, parën në asë një loj fetishizmi të rolit e individit. Muharrem Feyzo dhe regjizori i Femion Shafi janë dhe autorët e kinokomedisë të parë shqiptare Kapedani me skenar të Sënder Plasarit dhe operator Ilia Terpini.